Se mendon se Silvino do fusi Mana në titullar në formacion? Po tregoj me ndeshje me Kroacinë. Mana ja xhoi shumë energji, energji pafund dhe ai besoi deri minutën 85. Specialistët ish futbollistë ekipit kombëtar kanë diskutuar edhe jashtë programit me ta dhe ka thënë që kjo ka qenë lëvizja gabime trajnerit i cili duhet ta kishte ndryshuar, jo se luajti keq me ne. Më shumë se kaq kruciale më duket e pamundur. Që të luajë Ismaili, ka pasur performanca të mira, sezon mjaft mirë, por nuk besoj që trajneri Silvinho do ta aktivizojë para ajetit, për shkak se i ka dhënë siguri. Sigurisht ty se ka bërë gabime veçanërisht pjesën e dytë. Po pse keq u gjimshitin atë? Me Kroacinë, por sërish. Po sërish do të besoj tek ai. Këto janë duhet. Jo, jo, se thot mua pse ke i gjimshitin. Jo, jo, se kam hequr. Ajeti luan këto janë balotarë. Kapiteni. Ysaj Balliu, Ismail Gjimshiti. Okej, thasë ke vendosur kështu në çfarë? Po Gjimshiti ne ke këtu më buri dhe. Ajeti luan me punjarë të tashirit, nuk lëviz. Mendoj që ndërsa edhe Asani nuk mendoj që do të Arber Hoxha mund ta nisë prapa nga pjesën e dytë. E ke, por nuk e dim. Arber Hoxha është këtu, po është me Mister Lojtari X. Nuk e dim kush do jetë lojtari. Lojtari. Mund të jetë lojtari X, mund të jetë Seferi. Mendoj që është Asani lojtari. Si? Mendoj që është Asani lojtari. Duke parë. Mendoj Asani mund të jetë lojtari. Mendimi jot. Mendoj se ja thirrë nis nga minuta parë. Lojtari X, një lojtar mund të japë vendin. Sepse vlasi skëndeshë. Golin që bëri me kokë. Asani është lojtari që beson shumë për njerëz, sepse nuk ka më media që ai do të bashkë atit. Do ta nis. Po pra, nuk e dim. Kemi dhe lojtarin presion Sulçe. Si? Kemi dhe lojtarin presion. Kur dy skuadra futen në fush, njëra ka, domethënë dy ekipet kanë presion. Nëse në ndeshjet e parë nuk e kanë pasur e shumë, Shqipëria e ka këtë. Për fat mirë, për fat keq, nuk di ta them, sepse ndonjëherë presioni përkthehet në favor apo në disfavor. Këtu mendoj unë që do të luhet roli më i rëndësishëm. Pra, Shqipëria është një presion të jashtëzakonshëm për të kaluar grupin, për të justifikuar atë magjinë që bëjnë shqiptarët kudo në rrugët e Gjermanisë dhe qyteteve atje.